Përshëndetje, kam një pyetje, thot më ka ndru jetë burri që 3 muaj. A është haram me fillu punës une? Lusë Allahun edhe gjellë që ta mëshiroj burrin tënd. Allahu ja falt mëkatet, e ka ploft me rahmetin e vet, ty ta dhash sabrin nga retin. Allahu t'i rujt evladet, familjarët edhe akrabat tu. Lusë Allahun që t'rujnë nga çdo e keqe, ta jep sabrin edhe t'ju bashkojnë në xhenet. Nëse puna të cilën ti e punon ka qenë edhe ma herët edhe është halal, edhe është mrena normave, rregullave të islamit, s'ka problem, filla puna. Por nëse ai vend pune ka vrejtje, atër dush me pas kujdes dy fisht tash si e veje. Por atë këshilloj që nëse jeni mosh për martes, akoma je re, është mirë me rishiku vendimin tënd edhe me u martu prap. Keni kujdes, mos merrni vendime të gutshme në ditët e para të mërzis, sepse mundeni me i ra pishman pastaj, jo s'marr burr tjetër, unë du me rujt këta, unë du me nejt. Keni kujdes nga këto fjalë të ngutshme. Jetës nuk i dihet, prandaj mos u ngudni nëse ju ndodh një fatkeqësi e tillë. Allah na falt dhe na përmirësoft.